nuk ndalet represioni në Turqi ndon se kanë kaluar dy javë nga tentativa për gru shteti. Se pas medjave turke janë arrestuar një mbëdhjetu shtarët të cilët dyshojt se ishin pjesë e grupit që tentuan të sulmojnë hotelin ku përqëndron të presidenti Erdoğan në Marmaris, bëhet fjal për 25 ushtarë të cilët zbritën me helikopter pikërish në vendi ku përpushon të Erdoğan. Të përdiqme të shkruajnë se ata nisën të, të qëllojnë me qëllim për të kapur presidentin, por a ju lërgua në ko. Ma gjatë natës të tentatives për grushteti, Erdoan në përmje telefoni doli në ekran duke thënë se ishte gati të aratisej pasi po kërcenoj me jetë. Me sa duket fuqia e ti po forcohet, ditën e dieshme më shumë se 35.000 persona dolu në kënd të Gjermanis në mbështetit të ti, ndërsa në Turqi, fshesa nuk ndalet, arestime dhe pezullimit janë bërtashme ditë shka i zakonshme, pavarësisht qëtësimeve të ndërkomtarve. Gjendja e ja zakonshme shpallë për presidentit i lejon atit të ndërmarve prime pa miratimin e parlamentit që nga data 15 korik dhe i mëtani janë ndaluar rreth 18.000 persona, rreth 9.000 për tyrë janë arrestuar zyrtarisht. Ministri brendshëm Afgana Ala konfirmoj se si më shumë se 50.000 shtetas veturq ju është pezulluar pashaporta. Të gjithë këta persona dyshojt se janë të përshinë të të ativen për gru shteti, ku imami Gülen akuzohet si ideatori i puqet.